21 Marsi, përveç si dita e pranverës, simbolizon edhe ditën kushtuar poezisë. Kjo forme shkrimit ndërthur figurat të ndryshme letrare brenda vargjeve. Si pas zyrafet e shalës udhëhecse e klubit de Rada, poezia përcjell shumë emocionet e veçanta pasi buron nga thellësia e se cilit krijues. Ka krijues që merren edhe me prozë, edhe me publicistikë, edhe me shkrimet tjera, po me gjithatë e kanë si më të veçantë, e ndjejnë më afër poezinë. Poezia është një mënyrë të shprehurit që na ofron me pak fjalë, na ofron shumë ndjesi, shumë emocion. Kjo sepse është buron prej diku, prej atyre thellësive që secili prej nesh i kemi të ndrydhura në vetvete, por jo të gjithë arrim t'i nxjerrim dhe t'i themi ato ndjesi. E tash poeti është ai që arrin të artikuloj në mënyrën më të saktë atë ndjesi që e ka, atë përjetim, atë perceptim të një situate, të një dukurie, të një ngjarje. Prandaj edhe dua ta citoj një autor, nuk po më kujtohet saksisht emri tash, po thotë të gjithë njerëzit janë poetë, por dallimi i atyre që shkruajnë poezitë, thotë i poetëve, është se ata shkruajnë me fjalë. Çka do të thotë kjo? Ma dje një herë pa ta bërë një shkrim dhe shumë njerëz e morën këtë si humor, sepse nuk e kuptonin thellësinë. Do të thotë ne të gjithë ndonjëherë në jetë bëjmë gjëra të bukura, që në një farë mënyrë e arrin një nivel të lartë të bukurës si kategori estetike. Mirë po, nuk arrim t'i themi ato me fjalë. Ndërsa poetët janë ata që kanë atë dhunti për t'i thënë me fjalë dhe për ta shprehur në mënyrën më të bukur atë emocionin, ndjesinë, përjetimin. Për këtë ditë, klubi ka parapar edhe një aktivitet simbolik mes krijuesve e lexuesve me qëllim inkurajimi për të lexuar më shumë. Sipas shalës, në Ferizaj ka shumë krijues, ndërsa pak lexues. Poezis, ne përpiqemi të ndjekim të ditë në librit poezis, ditë të tjera që janë shënuara, dhe zakonisht të kemi shënuar ditën e poezis edhe me lexues. Mirë po, kësaj radhe ne jemi përqëndruar kështu që ta edhe i kam ftuar njerëzit që të vinë dhe t'i lexojnë poezi që atyre ju kanë pëlqyer. Do të thotë, nuk ja kemi dediku këtë ditë poetëve, por në përgjithësi edhe lexuesve. Do të thotë mikrofonin do t'ja u lëm të hapur edhe lexuesve që të kenë mundësi edhe ata njëherë që të sjellin ato që atyre ju pëlqejnë. Nuk e kam bërë rastësisht këtë zgjedhje, për arsye se duket sikur kohët e fundit ka më tepër një ngarendje për të shkruar se sa për të lexuar. Ne duhet ta fuqizojmë më tepër leximin se sa krijimin. Pse? Sepse nëse ka lexues të përkushtuar, edhe poezia do të jetojë. Nëse nuk kemi lexues, atëherë për kënd po shkruajmë. Unë kam dashur që ti inkurajoj edhe lexuesit që në një farë mënyre jo vetëm të vinë dhe t'jenë pasiv duke i dëgjuar poetët që flasin edhe lexojnë poezi të tyre, por edhe ata të bëhen të jenë pjesë aktive e aktivitetit tonë, e angazhimit tonë. Dhe pjesa tjetër e pyetjes ishte për po sa jemi të kënaqur, në Ferizaj ka mjaft krijues. Ma tje ka edhe shumë të tjerë që pretendojnë që janë të tjilë, por që nuk do më thotë që ende që kanë arritur të jenë të tjilë. Prandaj, unë nuk mendoj se jemi në një situatë kur ne duhet të nxisim krijimin, si që thash edhe ma herët. Kemi mjaft krijues, por duhet të shkojmë duke e perfekcionuar të shkruarit edhe shumë më tepër ta ngrisim përgjegjësinë ndaj fjalës së shkruar. Se sikur është në përkëmbër, sikur çdo vlerë tjetër te populli ynë, te kjo periudhë
tranzicionit që po zgjallë shumë, por në përkëmbet edhe letërsia, edhe poezia dhe fjala e bukur. Prandaj, unë mendoj që ne si klub, për derisa më herët e kemi pas si mision promovimin e vlerave të krijuesve tanë, unë po mendoj që ne si klub tash duhet që të ndikojmë në shijen, në ngritjen e shijes estetike të publikut tonë. Sepse një publik që nuk e ka një shije estetike të lartë, ai natyrisht do të kënaqet me ato pak poezit niveli tërë që do t'i ofrohen me ato shkrimet tërë dhe kështu, nuk do t'arrim kur deri në standardet që tani ma bota i ka kryuar edhe po i te i kalon.